Të dielën e dytë të kreshmëve, kisha e shenjtë sjell në vëmendjen e besimtarit mbrekullinë e shërimit të një të paralizuari nga Zoti Krisht. Kjo ditë u jep të krishterëve disa mesazhe shumë të rëndësishme, të cilat tingëllojnë aktuale dhe sot. Të gjithë besimtarët ftohen të ruajnë besimin te Zoti, me sigurinë që ai është mjeku i shpirtrave dhe i trupave. Të kenë besimin e të paralizuarit, që ai bëri gjithçka ishte mundur vetëm e vetëm të takonte Zotin, sepse ishte i bindur se vetëm ai mund ta shëronte. Të gjithë besimtarët ftohen të bëhen bijë të Perëndisë, duke ju larguar mëkatit. Shumë njerëz mendojnë se mëkati është kur bëjnë ndonjë vepër të keqe ose kur shkelin ndonjë nga porositë e Perëndisë, por mëkat është edhe shfrytëzimi i pjesëshëm i potencialit të njerëzit. Mëkat është edhe kur nuk bëjmë diçka që duhet të bëjmë. Lutjet e kishës sot gjithmonë janë për të gjithë popujt që Perëndia ta ruajë ta mbrojë nga çdo e keqe dhe sëmundje. Gjithashtu, sot besimtarët ortodoks kremtojnë kujtimin e Shën Grigor Palamatit, i paisur me njëri të thella teologjike, Shën Grigori mëson se njeriu nuk duhet të njohë esencën e Perëndisë, por mund të njohë energjitë dhe veprimet e tij. Duhet të njohë energjitë e Perëndisë, njeriu mund të bashkohet dhe të ndriçohet nga drita e pakrijuar e Perëndisë. Nuk është ndriçimi thjesht etik apo moral, por është transformim rënjësor i cili ka si destinacion hyrëzimin e qenies njerëzore. Për këtë arsye, kisha e kujton këtë personalitet të lartë të spiritualitetit ortodok të dielën e dytë e kreshmëve, meqense kreshmëria është një periudhë për kushtimin në lutje dhe në përpjekjen e besimtarit për rrugën e hyjnëzimit dhe besimin e Shën Grigorit, që përbëj një udhëzues shumë të rëndësishëm për çdo besimtar.